Zonja Pak, ju keni qenë shumë kritike në Asamblenë Politike të Partisë Popullore Evropiane për situatën në Shqipëri. Pse? Me ikuti, il faut regarder la réalité. On a beaucoup de gens qui... Mjafton të shohësh realitetin. Ka persona që nuk kanë asnjë vlerë për të mbajtur poste në Shqipëri dhe socialistët ju kanë dhënë poste publike. Ka bashkia që rezultojnë të akuzuar dhe ndoshta të gjykuar për çështje kriminale në të shkuarën. Në këtë legjislacion të Parlamentit Shqiptar ka shumë persona që kanë një të shkuar kriminale. Nuk bëhet kështu politika. Qytetarët humbasin një gjë të shtrenjtë, besimin. Është për këtë arsye që mbështet zoti Basha që ka denoncuar këtë situatë. Zoti Rama është një regjisor i mirë. Ai di si të prezantohet dhe të shpërqendrojë vëmendjen, duke bërë të harrohet se çka bën nga mbrapa. Është ai që i ka vënë këta njerëz në këto poste dhe ka mbrojtur të tilla kandidatura. Për këtë arsye u shpreha me tonë kritike në Asamblenë Politike dhe thash që duhet ndihmuar zoti Basha për luftën e tij për një politikë të pastër, për një Shqipëri të denjë. Pra, për ju ka një lidhje të pushtetit me krimin gjatë kësaj qeverisje? Po, qytetarët e din dhe ambasadorët e Bashkimit Evropian në Shqipëri duhet ta dinë. Ata duhet të jenë shumë precis mbi këto fakte dhe t'ua raportojnë ato kryeqyteteve të tyre. Prandaj nuk mjafton që e thot vetëm zoti Basha këtë. Mund të thuhet që këto denoncime vijnë nga opozita, por çështja është se nuk është vetëm opozita që i njeh këto fakte. Qytetarët vetë i njohin mirë, ndaj zoti Basha meriton mbështetjen tonë. Sipas jush, rritja e azil kërkuesve shqiptar në Gjermani shpjegohet me përkeqësimin e situatës në vend apo jo? Po, Basha i është referuar shifrave në rritjet e azil kërkuesve shqiptar në Gjermani. Shtrohet pyetja pse? Ekziston një klim shumë e vështirë për personat që nuk janë në të njëjtat parti në të njëjtin pushtet, apo që nuk ndajnë të njëjtat qëndrime me pushtetin. Ndaj Basha duhet mbështetur, por jo për një çështje solidariteti midis partive tona politike, por për një politikë serioze dhe të qartë për Shqipërinë. Nëse do të kishte persona me të shkuar kriminale në gjirin e demokratëve, unë do ta kisha denoncuar me të njëjtën forcë. Por deri tani më rezulton që personat me të shkuar kriminale gjenden në gjirin e socialistëve. Në këndvështrimin tuaj, pse Angela Merkel nuk i kushtoi shumë vëmendje Ramës gjatë samitit të Vjenës? Pse nuk e takoi ajo Ramën? Kancelaria Angela Merkel ka punë të tjera për të bërë. Nuk bëhet fjalë për një histori dashurie këtu. Ajo është shumë e zënë dhe nuk ishte e nevojshme që të takoj në mënyrë të veçantë Ramën. Kjo shihet kështu në Shqipëri në fakt dhe jo në kryeqytetet e tjera. Dhe kjo sepse Rama thotë që ai dhe kancelaria gjermane formojnë një çift, sigurisht jo në dashuri, por që kanë afrimitet dhe vlerëson njëri tjetrin. Unë shpresoj që Angela Merkel të shohë problemet në Shqipëri dhe t'ia thotë Ramës. Dhe për këtë arsye Basha duhet të dëgjohet dhe mbështetet nga liderët e Partisë Popullore Europiane, sepse Shqipëria po vuan. Nuk është Partia Demokratike që po vuan, është Shqipëria që po vuan me një situatë të keqe për të cilën sapo folëm. Où sont les problèmes en Albanie?